Tashmë është konfirmuar që Fioralba Ponari do të jetë moderatore e firma VIP e cila do të nisë 22 mars në ekranin e Vision Plus. Moderatoria prej disa sezonesh ka qenë në drejtimin e Portokallit në Top Channel për krahu Gjemi Sheu dhe Salsano Rapid. Tani që Fioralba nuk është më pjesë e Portokallit, mësohet se vendin e saj do ta zërë moderatoria Nevina Shtyua, e cila tashmë është pjesë e emisionit e diell në Top Channel. Portokalli rini sezonin e ri këtë të diell në orën 9. Për informacionin e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.